Kryeministri Kurti ka gjatë mbledhjes së qeverisë sot ka folur për mundësinë e hapjes së orës së ibrit, duke sqaruar se për këtë është duke pritur raportin përfundimtar, foli përsëri për vizitat e kryera në Prishtinë të disa zyrtarëve të lartë botëror, përfshirë edhe shefin e CIA-s. Megjithatë, për më shumë detaje dhe për vendimet e sotme të qeverisë Prishtinës, lidhemi me një live atje me gazetarin Tomor Avdia. Tomor, Kurti mbledh qeverinë, merr disa vendime, diskuton dhe i përgjigjet interesit të gazetarëve dhe për çështjen e hapjes së urës së ibrit. Ka një konfirmim, do të hapet ura apo jo? Ka një vetëvendosje nga ana e qeverisë apo do të vijojnë bisedimet me partnerët ndërkombëtar? Si duket, kryeministri Kurti pas disa konsultimeve prej më shumë se 2 javësh sot e ka ritheksuar hapjen e urës së ibrit si një temë kryesore në mbledhjen e kabinetit të tij qeveritar. Duket se të gjitha takimet që ka zhvilluar në Washington, që ka qenë një vizitë informale dhe takimet që ka pasur ditëve të fundit, tu javën e fundit në Prishtinë me drejtues të lartë të shërbimit informativ, shërbimit sekret amerikan, duke përfshirë këtu edhe admiralin e NATO-s për komandën e Napolit që ka zhvilluar mbrëmë vonë generalin Stuart Mitchell, ka pasur temë, një prej tema ka qenë edhe hapja urës së ibrit. Kryeministri Kurti vuri theksin se ne në të gjitha këto takime kemi pasur diskutime konkrete me alatet dhe jemi duke parë planet konkrete për mundësinë e hapjes së urës së ibrit, por nuk ka saktësuar se kur mund të ndodhë një veprim të tillë dhe si duket duhet disa kohë pasi është premtuar dhe zyrtarëve të lartë amerikanë që do të ketë kohën e duhur për të marrë një veprim të tillë. Gjithashtu Kurti theksoi faktin se ne jemi duke marrë raportin përfundimtar sa i përket veprimeve fizike, kontrolleve të tjera teknike pra të urës, që të jemi korrekt me ato çfarë kërkohet nga aspekti i sigurisë së saj dhe lëvizjeve, pasi ura prej më shumë se 25 viteve denisa është i pakalueshëm nga automjetet dhe siç duhet edhe këto riparime ose kontrolle dhe fizike, teknike, për të qenë e gatshme, por ajo çfarë është më rëndësishme, duket që përveç të kontrolleve, duhet edhe një kontroll ose një okej i madh nga faktori ndërkombëtar që të ketë një vendim saksisht për hapjen e kësaj ure, çfarë ka theksuar kryeministri Kurti që do të ketë takime të cilat pritet të realizohet gjatë ditës së nesërme ai me zyrtarët e lartë të NATO-s, ku ka paraqitur ardhmën në Prishtinë të ndim sekretarit të NATO-s për mbrojtjet së zotit Thomas Gyfuz, i cili do të jetë një vizitë zyrtar nesër në Prishtinë për të parë nga afër situatën këtu, pas disa vizitave që kanë realizuar zyrtarët e lartë ushtarak amerikan në vendin tonë. Javën e kaluar, në harkun kohor të pak ditëve, mysafir i kemi patur në Kryeministri shefin Agjencisë Qendrore për Inteligjencë, William Burns, dhe admiralin Stuart Munch, i cili është komandant i komandës së forcave të përbashkëta aleate të NATO-s në Napoli. Mbështetja e tyre është e palëkundur, bashkëpunimi i gjerë dhe i fuqishëm, kurse përkushtimi i përbashkët është serioz dhe produktiv në shërbim të paqes dhe sigurisë, të cilat ecin paralelisht me sundimin e rendit dhe ligjit, si dhe progresin demokratik dhe ekonomik. Në të gjitha këto takime, natyrisht diskutohet edhe çështja e hapjes së urës qendrore mbi lumin Ibër në Mitrovicë, për të cilën jemi duke i bërë të gjitha konsultimet e nevojshme, si dhe punët tona të shtëpisë, si për shembull trajtimi i draftit preliminar për qëndrueshmërinë fizike të urës teksa presim raportin final, e derit e përgatitjet për rregullimin e pamjes dhe pastrimin e mjedisit rrotull. Hapja e urës është liri e lëvizjes. E liria e lëvizjes është e drejtë themelore si në Republikën e Kosovës, ashtu edhe në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, Tomor, çfarë është vendosur sot në mbledhjen e qeverisë për post diskutimeve për çështjen e urës së ibrit? Ka të tjera vendimmarrje? Po
Po, vendimet e tjera të qeverisë kanë qenë edhe ajo për pagën minimale, ku paga minimale është vendosur dhe është miratuar, pra me një vendim unanim që të jetë 350 euro paga minimale në vendin tonë, pra si në sektorin publik dhe në atë private. Kjo pagë, cila ka qenë deri më sot, ka qenë 175 euro, do të hyjë në fuqi me një tetor të këtij viti, ku siç duket, çdo punëtor që nuk mund të paguhet më pak se kjo, por ajo çfarë është rëndësishme, ka paralajmëruar gjatë takimit të qeverisë, ka qenë edhe ministri i shëndetësisë Vitia, ku ka paraparë që për herë të parë të hyjë në fuqi edhe ligji shëndetësor, pra shëndetësor, ku sipas ministrit Vitia, në këtë ligj është paraparë që 3.5% e shumës të paguhet nga vetë punëmarrësi dhe 3.5% do të paguhet nga punëtorët, pra shuma e cila do të jetë te fondin e sigurimeve shëndetësore, çfarë ka munguar për këto 24 vite pra në vendin tonë. Këto dy kanë qenë dy vendime të rëndësishme të cilat janë shtuar për debat, por ajo çfarë ka qenë e rëndësishme që atë ditët e fundit Qeveria e Kosovës ka shpërndarë ka shpërndar një numër rreth 2 milion euro sa i përket teksteve shkollore, ku një pjesë e madhe e këtyre janë analizuar dhe kanë marrë fëmijët nga klasat parë dhe në klasën e 5 në shumë 60 euro dhe shumë tjetër ka qenë 110 euro për nga klasa e 6 dhe në klasën e 9, por ajo çfarë është gjendë si pjesë defekti në këtë vendim të qeverisë ka qenë edhe disa qytetarë të cilët jetojnë në diasporë dhe kanë marrë para nga ky fond i cili është paraqitur vetëm për nxënësit që jetojnë në Republikën e Kosovës. Por ministri i financave zoti Murati ka theksuar se ne jemi duke kontrolluar këto shkelje dhe në qoftë se ka abuzime të tilla do të veprojmë me tërheqjen e fondeve pra të cilat janë elaboruar në adresë të këtyre qytetarëve që nuk jetojnë në vendin tonë. Dakord, falenderoj për raportimin edhe për njohje më në detaje me vendimet e sotme të qeverisë së Kosovës.